dhe ju aty në studio se jetimet e Balkanit e marrin përsi për strehimin e kësaj nane me fëmijët. Unë nga di e kam parë kontakte të regull ta me shumë miqë në pej, edhe jemi aktivizu gjithë bashku me gjithë një banesë atje, edhe si do qoftë, ne do të marëm përsi për